Păștea mea negră, dar zic că e medeta. Părdită, nădită-s diasporă! Măcar de alea, mă să scană, vai să sină duci în mertă. Kretë Lëlmiri e nga të shantajë ndije, kemi u bëgjede të apishas një njëri në kordë. Tja edhin që nuk kemi as ensemble, s'kemi as teatr. Ku jena për bërbaz? Shpit kulturës të kryetar. Me një kryetar i cili nuk de as shkrim e as ledzim. Bak! Urna? Urnën, bak, që shpe për mare? Kacënor. Qysh vla që ka që kryetar i keq, jama? O, i kësë si e, veç zdenë, sanë zdenë. Mire ti Daniela, që e nga dzyrën atje, une me si dorelën këto për ri, a vërton, edhe e bojmë ka një fëmi. Kështë pra? Leta pra vëhet, që mje.